Ashtu si që për elemruam, radha tashmë është për kandidatin që mban gjithashtu nëse nuk gabojmë numrin 3 në listën e Partisë Demokratike në këtë qark. Në qarkun e Korçës, zoti Ervin Saljani, i cili na bashkohet, besoj nga tereni, nga Korça, mirdita dhe mirsevini. Mirdita, mirse u gjej. Sa po jam shkudur nga takimet lagjen 6, kur du i kyrë në një nga zyrat dhe me zi pres që të rikthem dhe fjalet e gjiruara bosh për asnjë gjë konkrete, më duken si një zhurmë e madhe për të duruar. Atëherë, zoti Saljani, në një nga zyrat e Partisë Demokratike në qarkun e Korçës, ku ju tashmë jeni në teren dhe po e kërkoni votën, kishit rastin të dëgjonit po e quaj një kundër rivale të po të njëjtit qark, jo pa qëllim, dy alternativa në pak minuta. Nga ajo që dëgjuat, morët atë që ishte argumenti kryesor, po marrin mbështetje kudo për punët e bëra. Partia Demokratike dhe kandidatura e zoti Saljani, për çfarë marrin mbështetje dhe cili është impresioni qytetarëve teksa i takoni pas dy mandateve të Partisë Socialiste? Me që se ju arrita që të dëgjoj disa momente nga fundi i intervistës dhe duat të them një gjë që është që besoj edhe pyetjeve tuaja nuk ju përgjigj. E kam pyetje dhe pyes kudo dhe gjithë secili prej qytetarëve e ka të qartë vetë, po për fajsuesit e Partisë Socialiste mund të thon një gjë të paktën, cili është investimi përveç fjalëve boshe infrastruktura, gëzimi jetës, të rrëfë nga këto, cili është investimi i vetëm që kanë bërë qarkun e Korçës këto 4 vite. Po gradecesh ishte zonja pak më përpara, në Korçë po ashtu kanë 2007 kanë bashkinë e Korçës, po kanë 8 vite në qeverisje. Nëse thon në 4 vitet e fundit cili ka qenë investimi që ka sjellë Partia Socialiste për zonën? Cili është investimi dhe çfarë lehtësie ju ka sjellë qytetarëve të Korçës? Si janë vendet e punës, në cilën situatë janë? Zoti Saljani, vion të na dëgjoj, besoj e rikonfirmojmë në linjë. Më dëgjoni? Po, ju dëgjoj me gjithatë me sa duket nuk e kemi figurën tuaj. Në këto momente gjithsesi vjojmë të komunikojmë deri sa ta kemi. Atëherë jemi në rregull. Po, është një situatë në të cilën në 8 vite Partia Socialiste në Korçë ka pasuruar vetëm një kompileshin dhe 2-3 nga shpura e tij dhe ka varfëruar gjithë pjesën tjetër të shqiptarëve. Nga qyteti që është bërë thuajse pronari i qytetit dhe në çdo njësi tjetër pastaj në çdo fshat ku e ka braktisur totalisht duke ndarë në mënyrë diskriminuese qytetin, po edhe njësitë në thuajse në një mënyrë të tillë ku një pjesë duket ky aristokrati me 2-3 tjerë dhe gjithë pjesa tjetër pa investuar dhe lënë në mëshirë fatit. Nuk ka vende pune, nuk ka ndihmë reale, nuk ka rritje pensionat dhe pagash, ka më shumë taksa që paguajnë qytetarët, qoftë taksat përgjithshme, qoftë taksat dhe tarifa vendore, ka më shumë para që umret në taksë gjelbrimi, me taksë ndriçimi, me taksa vendore, ka më shumë para që paguajnë me sigurimet shoqërore dhe ndërkohë nuk ka asnjë rritje të shërbimeve në gjithë qarkun e Korçës dhe nuk ka asnjë bilanc real. Partia Socialiste sot duhet vinte me bilanc. Zoti Saljani, në qoftë se ne jemi të sakt duket krejtësisht drastikisht e ndryshme, po flasim për të njëjtin realitet në pak minuta, për të njëjtin qark dhe ju e zonja Gjylameti e përshkruani krejtësisht ndryshe. Nuk dua t'ju marr minutat tuaja duke folur për argumentet e Partisë Socialiste. Megjithatë, si është e mundur që flitet për kënaqësinë në radhët e tyre, për pritshmëri nga qytetarët, ndërkohë që ato që dëgjuam janë premtime për projekte të ardhshme dhe Partia Demokratike flet për krejt të kundërtën, për zhgënjim nga radhët e qytetarëve edhe vot kundrejt palës tuaj? Unë po them një gjë që është realitet dhe mund të jemi përballë dhe mund të dalim përballë dhe unë jam i gatshëm të bëj debatin me ata dhe nëse linë e Partisë Socialiste dhe nëse e pranojnë, merreni përsipër të vinë dhe shkojmë po që edhe nëse linë, jo tek ju që po e po, po nëse linë e Partisë Socialiste për të debatuar. Ka 8 vite që Partia Socialiste e ka lënë në mëshirë të fatit. Nëse në 4 vjeçarin e parë ka lënë një projekt të bërë nga Partia Demokratike, që ka qenë pjesa pazarit, të cilën gjithë pjesën që shisin aty e morën edhe në rrugë, po është një investim i bërë. Nga ana tjetër nuk ka në 8 vite asnjë investim tjetër në qarkun e Korçës. Dhe unë po them konkretisht, nuk janë fjalë boshe, ne do ndihmojmë infrastrukturën, po do bëjmë Shqipërinë të jetueshme, po muhabete që i bëjnë njerëz që nivelin e zhvillimit intelektual e kanë shumë të ulët. Konkretisht të thonë, cili ka qenë investimi që kanë bërë qarkun e Korçës? Konkretisht, a marrin më shumë para me taksa dhe pse kthejnë më pak? Zoti Saljani, unë nuk mora një përgjigje konkrete, ju e dëgjuat, mora vetëm zotimet për punët që do të bëjnë në mandatin e tretë, ndaj po ju pyes ju, në qoftë se ai rotacioni pretenduar ndodh edhe vini ju një nga kandidaturat që përfaqësoni këtë qark, çfarë do të doni të ndryshonit, ku është domosdoshmëria dhe për çfarë i zotoheni njerëzve këto ditë?
Së pari njërë meritokraci dhe meritokracia në themel të gjithë funksimeve në administratën publike, në gjithë biznesin i cili është përqëndruar një apo dyduar në pjesë në qytetë, dhe rritje pensionesh, rritje pagash, preke në vektimi i parave që merën e qytetarët në infrastrukturë dhe në shërbime, funksim. Së pak të ndo kujdesemi që në gjithë zonë të kemë nga një të punësuar për familje, e do të kujdesemi aty ku nuk ka mundësi pasaj që ndihmën ekonomike të çojmë deri në 200.000 lekë të vjetra, dhe për pjesën e fshatet, po themi, dhe fermerëve, ne kemi një program konkret me subvencionet të drejt për drejta për fermerët, 100 milion euro në vit, që në bazë të dëbimve që kanë mund të bje nga 5 milion, nga 10 milion, nga 30 milion e këshu me radhë, për të marë fermerë dhe jo për të marë grumbullusit, që ka të rrimë monopoleve në pjesën e fermerëve, mbrojtje të prodhimit të vendës, dhe për pjesën e të rrimëve, që është problemi optika dhe problemi mi, mas sot, që po fahet Shqipëria nga të rrimë dhe po mbetet vetë mosha e tretë, është bushtat plota për një pjesë të madhe të studentëve që nuk kanë, apo që i kanë tarur edhe në 650.000 lekë të vjetra familjet e tyre, që në korë që janë bëkurese 95%, dhe stazhe punet paguara për 10.000 student në vit, që t'i krijojmë akses në tregun e punës, që t'i përgatisim për punë, po ndërkohë dhe të marim pagesën për një vit që të mos marim rrugët e Europës. Fokusi jonë kryesor është ekonomia, trajtimi në mënyrë të barabartë të gjithëve, meritokracia në shërbim, dhe po themi jo përqendrimi siç kanë bërë ata, por shpërqendrimi parave në të gjithë qytetarët që të ketë mundësi që të jetojnë. Pa harruar moshën e tretë që ne i premtojmë dhe do të mbajmë premtimin siç e kemi bërë në vitet 2005-2013, po rritjen e pensioneve deri në 250.000 lekë, duke nisur me rritje reale të pensionit nga 5% që në fillim të marrjes qeverisë, për të vazhduar pastaj me gjithë pjesën tjetër të rimbursimit të ilaçeve, të ndihmës dhe shërbimit shëndetësor, të shërbimit arsimor cilësor, dhe jo si tani që po thuaj që nuk ekziston fare, dhe sidomos universitetet rajonale dhe Universiteti Korçës që ndjen në mënyrë drastike këtë problematikë. Pra këto ne po vimë probleme konkrete dhe po i takojmë qytetarët për ditë. Ju them tre elemente, meqense ishte Rama sot Korçë. Sot pati një incident ku një drejtor administrate shkon edhe zihet me apo prindi i tij zihet me të rinj të cilët protestojnë për shkatrimin e instalacionit tek mësonjtorja. Besoj është bërë publike. Dje në Mosgaboj, përmbrëm në darkë, në eshtek, po ashtu që është në qarkun e Korçës, ka pasur një incident ku shoqërusi apo bodyguardi i ministre godet me shishe, me bidon uj një qytetar për shkak të ju kërkon logari. Po ashtu vardije gjatë mbas ditës, Niko Peleshi që është drejtusi i fushadës në lagjen 8 në Korçë është përzën, po ashtu nga qytetarët, në mënyrë demonstrative në mes të gjithë lagjes. Pra ka një situatë mos pranimi për shkak të talljes që tentojnë të bëjnë përfaqësuesit e Partisë Socialiste pa shkuar me bilanc, por duke thënë që ç'a do bëjnë ndërkohë që kanë bërë keq në 8 vite. Shqiptarët me zor po presin ndryshim, me zi e presin që Shqipëria të hedhë hapa drejt Bashkimit Evropian, dhe këtë mund ta bëjë vetëm Partia Demokratike dhe Dulcim Basha, për shkak se i kemi dhënë provat në vitet 2005-2013, ndërkohë që ekziston dhe një situatë tjetër pasaj ku nuk është e kanë kërcënim, po ju kanë prerë kempet njerëz që janë pamundur, ju kanë hequr ndihmat ekonomike dhe e kanë lënë Korçën në një situatë ku fotot edhe takimet e përditshme, realiteti është shumë ndryshe nga një rrugica apo dy rrugica në Korçë, tregojnë një realitet që për shkak të investimeve të bëra nga privatet në bujtina, në hotele, për shkak të kulinarisë, për shkak të mikpritjes qytetarëve, për shkak të infrastrukturës që nga Tirana në Korçë është bërë nga Partia Demokratike, Tirana Elbasan, Elbasan Librazhë, Çarpan Lind Pogradec, Pogradec Korçë, janë gjitha investimet bërë në kohën e Partisë Demokratike. Në Korçë, urnaza e qytetit është bërë në kohën e Partisë Demokratike, kaldrëmët financimet kohën e Partisë Demokratike, ujësjellsin kohën e Partisë Demokratike. Pra, ne kemi një bilanc, po prap kemi thënë për gabimet që kemi bërë, kemi qëndruar 8 vite në opozitë dhe kemi reflektuar. Këta nuk kanë bilanc. Nuk kanë një gjë konkrete që të thonë. Sot i Salani, prandaj u thash se më duket sikur në pak minuta dëgjova dy realitete krejtësisht të ndryshme, drastikisht të largëta për të njëjtin vend. Megjithatë, kur flisni për njerëz të zhgënjur, njerëz që nuk e pranojnë më këtë të vjetrën e 8 viteve, është e barabartë me mungesë besueshmërie për ballë të gjithëve, besoj ku përfshihet një skepticizëm edhe për ju. Sa të lehtë keni kur shkoni me këto premtime dhe angazhime? Arrini të ndërtoni këtë marrëdhënie e kredibilitetit me njerëzit dhe çfarë garancish po ju kërkojnë ata sot? Sepse besoj nuk është e gjithë vëmendja te programet. Unë kam një avantazh për shkak të betejave publike që kam bërë për qytetarët, të takimeve të përreshme në terren, por edhe kudo.
në luftë për interesin publik, por nga ana tjetër kam edhe avantazhin të mos qenit në pushtet në të kaluarën. Unë jam bashkuar në opozitë në Partinë Demokratike, por pavarësisht kësaj unë them që jam krenar dhe kur e shoh se çfarë ka bërë Partia Socialiste apo Rilindja në 8 vite, e them kudo që unë jam krenar për forcën politike që përfaqësoi. Nëse ne kemi bërë një gabim në 8 vjeçarin e kaluar, kemi bërë mosvlerësimin e duhur ndaj njerëzve që na kanë mbështetur drejt për drejt dhe ndaj demokratëve, por për Shqipërinë janë rritur rrogat, janë rritur pensionet, ka pasur shërbime në infrastrukturë, gjithë rrugët e periferisë dhe fshatrave janë bërë në kohën e Partisë Demokratike, të gjithë rrugët që aksesojnë, siç e thash Tiranën, janë bërë në kohën e Partisë Demokratike. Nga ana tjetër ka pasur më shumë punësim dhe më pak taksa që paguanin qytetarët. Kështu që niveli i kredibilitetit dhe në raport me hipotekën që ne kemi tek qytetarët, në raport me ato që kemi bërë, kemi shumë më të lartë. Por pa diskutim që nëse ju themi qytetarëve që vetëm sipas kontrollit lart shtetit janë vjedhur 7.2 miliardë euro, të cilat ne do t'ia kthejmë buxhetit shtetit, kuptohet se çfarë mund të bëhet në qarkun e Korçës dhe në gjithë Shqipërinë për pasur më shumë mirëqenie për qytetarët. Niveli i kredibilitetit ka rënë për Partinë Socialiste, e cila jo vetëm nuk ka mbajtur asnjë nga premtimet që ka dhënë, por ju ka shkuar komplet në të kundërt premtimeve të dhëna, në të paktën në fushatën e 2013-s, se më pas kishte vetëm gallata dhe tepsire timon. Zotë Saljani, sot, sot besoj është moment kalkulimesh dhe llogarishe dhe për ju 4 mandate nëse jam e sakt, Partia Demokratike në Korçë në zgjedhjet e 2017-s, ku e keni ambicien ose limitin kësaj radhe, Partia Socialiste flet për 6 ose 7 mandate në këtë qark? Në 2017 ne kemi qenë vetëmi qark që Partia Demokratike ka pasur rritje dhe i vetëmi qark që Partia Socialiste ka pasur rënje. Dhe imaginoni se si ka qenë 2017. Në këto zgjedhje ne do të fitojmë të paktën 6 mandate dhe Partia Socialiste ka të vështirë për të mbajtur dhe lufton për të mbajtur mandatin e 4 dhe e di në çdo sondazh që kryhet nga ata vetë apo nga kompanitë të pavarura. Situata në Korçë është thuajse në revolt. Këto zgjedhje nuk janë për Partinë Socialiste apo për Partinë Demokratike, nuk janë për Lul Bashën apo për Edi Ramën. Në këto zgjedhje qytetarët voton gjithë secili për veten e vet, për të paguar më pak, për t'u kthyer më shumë, për të pasur më shumë mundësi dhe për të bërë të mundur që dërim të rrinë në Shqipëri dhe të mos zhgënjehen totalisht duke ikur. Pra kjo është një situatë po themi e Korçës reale, e asaj që e shohin çdo qytetar, në pallatin e vet apo në lagjen e vet apo rrugicën e vet apo në fshatin e vet, e shikon që 80% e njerëzve janë të pakënaqur me qeverinë dhe ata që janë socialistë janë më të zhgënjur dhe po vinë po themi dhe po drejtohen drejt njerëzve që kemi përfaqësues ne, sepse Partia Socialiste nuk ka përfaqësuar as interesat e socializmit, por vetëm të një klani dhe të një sekti të ngushtë. Pastaj shikoni pjesën tjetër që dëgjon që deputetë shëtitëse që janë tani në qark në tjetrën dhe nuk ju gjendë dot vend, do thonë që ne do i ndihmojmë ata. Ata nesër nga zonja më përpara, nga njësia nga një kombinati në Astir, nga Astirin Pogadec, nesër nuk dihet se ku do jetë. Një pra ju po mësoni flasin për deputet që nuk i përfaqësojnë qytetarët dhe jo si në rastin tuaj që ndiheni në vendin tuaj dhe po kontriboni atje. Janë deputet shëtitës që nuk që në momentin e fundit, pa cili është përfaqësimi që kanë këta në zonën, edhe konfliktet e vetë të brendshme i kanë në mënyrë të tmerrshme dhe publike për shkak të mos përfaqësimit që ndjejnë edhe socialistët. Kështu që për çfarë do votohet Partia Socialiste? Program s'ka, bilanc duhet kishte. Nuk ka, në konkreti nuk ka ndihmuar asnjërin, i ka gënjur gjithë, varfëria është në nivele të alarmante, përfaqësuesit janë përfaqësues shëtitës që ku i gjen nata nuk i zë dita, për çfarë do votohet Partia Socialiste? Zotë Saljani, i themi kujdo, uroj mos i harroni qytetarët në asnjë prej pozitave ku do të jeni. Ne ju shkëputëm nga takimet me ta, besoj se do të vazhdoni. Ju jeni për erë aty për të na kujtuar dhe për të mbrojtur interesin e qytetarëve dhe unë e vlerësoj shumë. Kështu që faleminderit që na i dhatë 100 minuta sot. Kënaqësia ime.